Përderisa tash jemi në fazën përveç të implementimit këtyre projekteve, jemi në fazën e përgatitjes për thirrjen për vitin 2025, ku po besoj gjatë muajit shtator, fillimit tetorit hapet thirrja për gjitha komunat e Republikës të cilat dëshirojnë të aplikojnë për grante. Grante për investime kapitale? Po, për investime kapitale. Kjo shkon në mënyrën e bashkëfinancimit, kuptohet ligji për financat publike i obligon organizatat buxhetore që një kosto sa do të tullë, ta zëtoj... Sa përse shkon bashkëfinancimi ka komunat? 10%, 20%, baret edhe prej masis projektit.